Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë ju që keni zgjedhur të jeni me Sport 6, ku së bashku do të përcjellim duelin e vlefshëm për xhiron e 5 në Pro Credit Superligën e basketbollit kosovar në mes të Golden Eagle Yllit e Bashkimit. E tani në mënyrë grafike po shohim pesë të startuese, Morina Çallaku, Hoffman, Thomas e Allen për Golden Eagle Yllin. E te Bashkimi në pesën startuese janë Palokaj, Bailey, Bunjaku, Cousins e Lake. Nis përballja në Sezai Surroi, aksioni i parë është i Bashkimit. Valon Bunjaku. Shohim tani këtë depërtim me tabelë atje. Bailey e Bunjaku janë dy realizuesit e pikëve të ekipit Prizrenas. Ja tentimi në anën tjetër. Ka shënim dhe faul Larry Thomas. Gjithnjë Allen depërton, shkon deri në fund, nuk ka pikë Hoffman. Lake. Bunjaku. Jan Palokaj gjuan në distancë e largët, mirëpo s'ka problem i sakt. Lis Shoshi. Lis Shoshi deri në fund shkon dhe pikët do të pranohen. 10-9 rezultati. E vonshme ishte kjo ndërhyrje. Të rënda se tallen. Bashic provon nga pozita për tre dhe realizon. Tani pasimi është shumë i mirë, Bickerstaff nuk ka telashe për të realizuar, janë pikët e para të tij. Edhe njëherë Bashic gjuan, Hoffman i vëmendshëm, shënon me gabim personal. Ja, pasimi në thellësi atje dhe shënon Lake. Kien Anderson, Anderson. Altin Morina nga pozita qendrore, treshe e tij. Thomas për Allen, Reis, gjithnjë Reis, pa bllokada atje Lake. Niset Altin Morina, Altin Morina për Jan Palokajn. 18-24 rezultati. Tre pikësh nga Jan Palokaj. Treshja numër 2 e tij pas tre tentimeve që pati fillimisht Lake me atë super bllokadë. Ja të roj para syve atje Risit. Arjan Çollaku për tre, shënon! Më në fund, arrin që të realizojnë nga distanca Çollaku. Kien Anderson. Ja kjo gjuajtje, mbi të gjithë gjuan, duke realizuar e këtu, mbyllet pjesa e parë të nderuar shikues. 27-33 rezultati. Gjysmë distanca gjuan duke realizuar. Ja, tentimi i tij, edhe njëherë Jan Palokaj realizon 11 pikë në total, plus 9 epërsia e Prizrenasve detyrohet që të marrë Arjan Çollaku, tentimi i tij s'ka pikë, topi shkon me fat tek Çollaku, pasimi shumë i mirë tek Riz, ngulitje e tij. Kian Anderson, Altin Morina nga këndi gjuan dhe është treshe. E, dhe tjerë bllokadë nga Lake. Kian Anderson. Kian Anderson, thjesht i pandalshëm. Shënon edhe një herë. Shohim këtu Bunjaku, bukur, shkon deri në fund, luftoi atje dhe arriti që të. Cousins, bllokadë e Hoffman. Mbrojtje e mirë e Golden Eagle Yllit. Allen, Gëzim Morina i lirë krejtësisht pa problem. Shënon. Kien Anderson. Kien Anderson, i saktë është. Kien Anderson, Lake. E krijon hapësirën, pikët do të pranohen. Ja, kjo gjuajtje! Pas rezultati në çerekun e 4 në favorin e Theranasve! Fati tani! A çfarë shënimi tani nga Lake? Shoshe në ato pozita është i pafalshëm. Larry Thomas. Larry Thomas shënon. Jan Palukaj. I saktë është realizon. 12 sekondat e fundit. Jan Palukaj për tre gjuan s'ka shënim. Këtu askund nuk do të ketë për asgjë. Kujtoj që çereku i parë u mbyll me shifra 16-12 në favorin e Bashkimit. Njëjtë sikurse çerekët tjerë që u mbyllën në favorin e ekipit Prizrenas, i dyti 17-15, i treti 20-14. E rezultati momental në çerekun e fundit është 21 me 14. Mbyllet ballafaqimi të nderuar shikues 64 me 74.